Interneti do të fiket për miliona përdorues. Çfarë do të ndodhë më 11 tetor? Interneti do të bllokohet për miliona përdorues në mbar botën më 11 tetor. Atë ditë do të ndryshohet zona e sigurisë, si proces për të rritur mbrojtjen e përdorimit të internetit. Procesi quhet KSK rollover dhe shumë persona do të kenë probleme dhe do të marrin mesazhe të tipit serveri është bllokuar. Thuhet se ky proces mund të nisë dhe 48 tetor pas 11 tetorit. Zona që do të rishikohet nga ekspertët është siguruar me çelësa për herë të parë në vitin 2010. Ky çelës do të dalë jashtë funksionit, prandaj do të duhet një përpunim i ri, që do të quhet KSK 2017. Vetëm 1% e përdoruesve do të preken nga këto probleme. Kështu, bazuar në popullsinë e përdoruesve prej 3.58 miliard personash, 36 milion nuk do të kenë internet.